Partia Demokratike ka dorëzuar këtë të hënë ankimimi në gjykatën e apelit të Tiranës, ku kërkon prishjen e vendimit të gjykatës së rrethit gjyqësor Tiranë më 25 mars 2022, që njohu statutin e miratuar në kuvendin e thirrur nga ish-kryeministri Sali Berisha. Në cilësinë e nënkryetarit të Selis Blu, Enke Lejda Libeaj, ankimon në gjykatën e apelit vendimin për regjistrimin e statutit, logos dhe vullës së re, të miratuar më 11 dhjetor nga grupi Berishës. Ky vendim i gjykatës bëri që ligjërisht në krye të PD-s të njihet si organ drejtues i partisë Komisioni i Rithemelimit. Partia Demokratike kërkon prishjen e këtij vendimi që jep drejtimin e partisë grupit të Rithemelimit, si dhe pushimin ose kthimin në hetim me një trup tjetër gjykuese. Komisioni i Rithemelimit, i mandatuar tashmë nga gjykata për të drejtuar Partinë Demokratike, i është përgjigjur po sot Enke Lejda Libeajt në lidhje me ankimimin e këtij të fundit të vendimit të gjykatës së Tiranës, që njohu statutin e kuvendit të Berishës në 11 dhjetor. Në reagimin e tyre ata sqarojnë se askush nuk mund të ndërmarrë veprime në emër të Partisë Demokratike. Kuvendi ka shkarkuar zotin Ali Beaj si nën kryetari Partisë Demokratike, pra nuk përfaqëson PD-n asnjë marrëdhënie me të tretët. Në këtë reagim thuhet gjithashtu se përsa i takon kërkesës ankimore, ajo është paraqitur nga persona të palegjitimuar të bëjnë ankim kundër vendimit të gjykatës. Sipas Komisionit të Rithemelimit, ky akt është përpjekje e dëshpëruar e Bashës dhe Ali Beajt, që vullën e Partisë Demokratike ta mbajë Edi Rama, kundër vullnetit të shumicës së demokratëve. Sali Berisha dhe Komisioni i Rithemelimit të PD u rikthyen në selinë e Partisë Demokratike pas vendimit të gjykatës së Tiranës në 25 mars, që njohu kuvendin e 11 dhjetorit dhe vendimet e dala prej tij, ndërsa godina i është rikthyer gjendjes së mëparshme.